këtë do presim që ta lexojmë të vendimi arsyetuar i gjykatës dhe i zbardhur. Por nga ajo që ne kemi lexuar në media, e kemi kuptuar që këto lajme, kryesisht fushata të mëdhaja dizinformimi ndaj prokurorëve të çështjes dhe i gjykatësit të çështjes, zotit Erion Bani, por përfshir edhe të gjithë familjarëve dhe njerëzve të afërt të tyre, kanë qenë të porositura me qëllimin e vetëm që t'i intimidojnë, mbase edhe t'i shantazhojnë njerëzit e drejtësisë që të bëjnë kujdes te çështja dhe tek hetimi i zotit Erion Veliaj. Ajo që bën pikë së pari përshtypje është që zoti Veliaj, edhe pse ka shkuar për një vendim të gjykatës që ai e ka kundërshtuar si të padrejtë, ka vijuar të shkel ligjin. Duke përdorur telefonin, të cilët më pas kontrollit ja kanë marrë. Dhe ky veprim jo vetëm që ka treguar një naivitet nga ana e tij, ku ai ka vazhduar që të flasë në telefon edhe pse nuk i është lejuar, po tregon dhe mitin që ai ka vazhduar të besojë që unë jam dikush i paprekshëm dhe askush nuk mund të hyjë në ambientet e paraburgimit dhe të ushtrojë kontroll dhe të më marrë telefonin, gjë që kjo më pas ka ndodhur dhe është vendosur në përgjim telefoni i vllait të tij. Strategjia e përhapjes së fushatave të dizinformimit, ku janë përfshirë prokurorët, gjykatësit dhe familjarët të tyre, konfirmon për herë të parë me fakte që Erion Veliaj porosit fushata dizinformimi për çdo që ai e konsideron kundërshtar, qoftë në arenën politike, qoftë në fushën e medias, që mund të jetë gazetar, qoftë tashmë edhe në fushën e drejtësisë. Por kjo ka edhe një anë tjetër. Ky zbatim me përpikmëri i të gjitha urdhrave dhe lajmeve të rreme që porositen nga zoti Erion Veliaj, pa publikuar fakte të vërteta, duke u bërë palë me zotin Erion Veliaj dhe duke e ditur me ndërgjegje që ti po fabrikon dhe po publikon shpifje, me qëllim denigrimin e disa figurave, mbase edhe bërjes pjesë si bashkëpunues në shantazhin e prokurorëve dhe gjykatësve, tregon nivelin se ku ka rënë media shqiptare. Dikush nga burgu, në këtë rast kryetari i Bashkisë Tiranës, porosit lajme dhe ata zbatojnë këto lajme. Pyetja që shtrohet është pse e bëjnë këto media? A janë media të cilët ndajnë të njëjtin këndvështrim me zotin Veliaj, sepse besojnë te disa parime që ai është një politikan i mirë, i punës, kanë mbetur çerdhet dhe kopshtet e Tiranës pa ndërtuar edhe duhet që të dalë jashtë? Dhe po bëjnë këtë lloj fushate dhe mbase flasin në telefon me zotin Erion Veliaj? Nuk besoj se është kjo arsyeja, po të dim kontekstin e disa lajmeve që janë publikuar, të mënyra se si ai i referohet dhe i konsideron disa gazetarë. Ata janë thjesht qirak të listës së borderos së pagesas së Erion Veliajt nga kompania e marketingut të vllajt të tij, kompania Google. Dhe këtu po të shkojmë. Për qirak të vegjë, sepse aty bëhet fjalë për televizionet të rëndësishme, shumë të rëndësishme. Kjo është një tjetër pikë e rëndësishme. Nëse unë pash intervistën e Mostemi Emër të moderatorët të njohur shumë, dhe thoshte që ne kemi marrë, s'kemi bashkëpunim fare me atë, por kemi marrë intervistën të gatshëm nga zyra e shtypit e Erion Veliajt. Si mund merret intervista pyetje përgjigje e gatshme? Sharje dhe gjuhën fyese ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve kemi parë edhe në rastin e arrestimit të zotit Meta, madje edhe përpara arrestimit, edhe në rastin e masës së sigurisë që u vendos për kreun e opozitës zotin Sali Berisha. Por, në ndryshim nga rasti i shantazhit të mediave të zotit Veliaj, ata kanë dalë vetë me figurën e tyre për t'i thënë këto gjëra, dhe një pjesë e mediave i kanë transmetuar, ose këto media që janë komanduar, janë përpikur të bënë një investigim dhe 2-3 fakte mund të kenë qenë të vërteta, ndërkohë, por nuk janë media kombëtare. Këtu janë bërë pjesë mediat kombëtare dhe ato janë frekuenca publike. Janë frekuenca publike dhe janë media kombëtare dhe ky është një turp shumë i madh pastaj. Dhe ka një problem, ja tani do kaloj të Për ta lidhur gjithë skemën kam pikën e fundit se si lidhet me kompaninë e zotit Arbër Veliaj. Një kompani me vlerë 50.000 euro xhiro, e cila blihet në vitin 2011 për aksionet për vlerën 1.000 euro nga zoti Arbër Veliaj, kishte një xhiro modeste, në vitin 2014 kur zoti Veliaj vjen në pushtet, xhiro e kësaj kompanie rritet, duke shkuar 230.000 euro në vitin 2014, më pas vitet e tjera 3 milion euro. I ka nisur
nuk ishte intervistë e gatshme, për ka nisur emisioni pyetjet. Po? Për të arritur në vitin 2023 me 8 milion euro gjiro. Pra, kompania e zotit Arber Veliaj ka bërë në gjithë të vite 30 milion euro gjiro me një fitim neto të deklaruar 4,5 milion euro. Si kompani... E klientët kryesor të kësaj kompanie janë kompania e telekomunikacionit One, Intersig, disa banka tregtare, Coca-Cola, Philip Morris, Procter & Gamble. Me probleme shumë të rëndësishme në Shqipëri. Dhe kompania One, ndërkohë që edhe në ambientet e kësaj kompanisë SPAK ka ushtruar kontrole disa javë më parë dhe janë duke parë kontratat se me çfarë çmimi kanë paguar kompaninë Google të zotit Arber Veliaj. Kompania One Communication duke kërkuar për vllain e Veliajt kush e di te One kush e di do të dalë gjëra të tjera. Në vlerën 1 milion euro nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë që të ardhurat që kompania Google e zotit Arber Veliaj tek kompania One janë 5 milion euro, thot SPAK. Tani, një pyetje që shtroi unë është si ka mundësi që të gjithë familjarët e politikanëve në Shqipëri dhe zyrtarëve të lartë sa herë që hapin një kompani janë të suksesshëm. Nuk kemi asnjë rast, mund të ketë raste shumë të rralla që të afërmit e tyre dhe rreth i tyre familjar kanë parë punën e tyre dhe nuk kanë hapur kompani, po këta të gjithë që hapin një kompani pa pritur 30 milion euro gjiro. Po të shohim edhe kompaninë e zonjës Ajola Xoxa, edhe Partner Law, po ashtu me një gjiro shumë të lartë. Po të shohim listën e klientëve, të gjithë klientë të Bashkisë së Tiranës. Po të shohim edhe kompaninë e vjerës zotit Erion Veliaj, edhe ajo me një gjiro shumë të madhe. Po të shohim edhe kompanitë e kushërimve të zotit Veliaj, edhe ato me gjiro shumë të madhe. Pra, gjithë fisi dhe të afërmit e këtij zyrtari pa pritur bëhen të pasur dhe gjejnë lumturinë në realitetin shqiptar. Dhe pyetja që ne shtrojmë, e ka gabim SPAK tu? E ka gabim SPAK? Sigurisht. Tomori? Ajo që më bën përshtypje mua në gjithë te, dhe që ka lidhje me ato që janë pra seti i dytë i provave që SPAK pretendon se ka ndaj kryebashkiakut për orkestrimin, po themi, të sulmeve ndaj njerëzve të drejtësisë, është që pse nuk ka masa apo akuzë për kundërpartët, pra për palën tjetër. Sepse nëse SPAK thot që zoti Veliaj nga Burgu, dhe këtu mund na ndihmojnë edhe juristët, nga Burgu ka urdhëruar dhe orkestruar dhe dirigjuar një sulm shantazhi ndaj njerëzve të drejtësisë, atëherë pse nuk është ngritur, pse nuk është marrë mas ndaj atyre aktorëve që e kanë vënë në jetë të sulm. Sepse unë kujtoj një rast që ngjason faktikisht me këtë në Itali, ku prokuroria që etonte Berlusconi, një nga prokurorët që etonte ish kryeministrin e ndjerë të Italisë Silvio Berlusconi, gazeta e Berlusconit i pati bërë një shkrim gjatë kohës që ajo e kishte në netim, dhe prokuroria nxori urdhër, shkoi bllokoi gazetën